Në Elbasan është zhvilluar takimi rajonal i autoriteteve vendore për një ligj të ri mbi organizimin dhe funksionimin e pushtetit vendor. Kryetari i Bashkisë së Elbasanit, Qazim Sejdini, kërkoi që ligji i ri mbi funksionimin dhe organizimin e pushtetit vendor t'u japë më shumë kompetenca njësive vendore. Siç kemi eksperiencën disa vjeçare të këtij ligji, i cili ka pas të mira dhe problemet e veta, por bashkitë e reja që do të krijohen kanë nevojë për më shumë autonomi, pushtetit vendor, kanë nevojë për më shumë kompetencë, kanë nevojë për të marrë në dorë fatet e rajonit që ato vetë dëshitojnë. Deputeti Ardian Turku u shpreh se reforma administrative po ecën me ritme të jashtëzakonshme, ndërsa ligjet që duhet të paraprigatisin të ardhmen e pushtetit lokal dhe funksionimin e tij po ecin me ritme shumë të ulta. Reforma territoriale që quhet administrativo-territoriale duhet bashkëshoqërohej me një ritëm shumë të lartë të rishikimit të bazës ligjore mbi cilën funksionon pushteti lokal. Jo vetëm të ligjit përmendur më sipër, që është ligji bazë organik për pushtetin lokal, por edhe të njësor ligjesh tjera që impaktohen, jam të paktën 18 të tillë që impaktohen drejt për drejt dhe të tjerë më indirekt. Ligji 8652 ka 15 vjet, ka qenë një ligj i mirë, ligj që ka funksionuar për 15 vjet dhe është goxha kohë e gjatë që. Por ama sot ai ligj ka dalë jashtë funksionit dhe me reformën e re territoriale duhet një ligj i ri që të jetë ligj sa më i mirë dhe sa më i pranueshëm. Në tryezën e autoriteteve vendore organizuar nga Shoqata e Bashkive të Shqipërisë dhe ajo për autonominë vendore, u mlodhën përfaqësues të bashkive, komunave e qarqeve Elbasan dhe Korçë, që kishin si qëllim përmirësimin e legjislacionit për pushtetin vendor.